Me ardhjën e sezonit të verës, kompania Billa, lider në tregun shqiptar për pllaka, parkete, hidrosanitare mobilje, risjell traditën e ndryshimit sezonal të stokut. Billa është kompania e vetme që historikisht aplikon dy herë në vit këtë praktik botërore në Shqipëri për këtë degë të industrisë. Futen 180 modele të reja ekskluzive pllakash, laminate e pajisjesh hidrosanitare dhe ndërkohë nxirret në ofertë çdo artikull i mallit ekzistues me një total prej 2.3 milion metra katror pllaka e laminate dhe 270.000 pajisje hidrosanitare. Rikthejmë këtë sezon traditën inovatore që kemi krijuar në industrinë tonë, atë të ndërrimit sezonal të stokut. Vetëm për 5 ditë do nxjerrim në ofertë çdo produkt që ndodhet në showroom-et dhe në magazinat tona. Të gjitha produktet do jenë në ofertë nga data 10 deri në 14 korrik në të gjithë showroom-et Billa në Shqipëri. Oferta që do të zgjas vetëm për 5 ditë synon nxitjen e kësaj fushë të ekonomisë, duke mbështetur e lehtësuar fuqinë e blerësve për të gjitha kategoritë e konsumatorëve. E krijuar në vitin 2007 dhe e prirur nga motoja cilësia skapset jetë shtrejnd, sot Billa renditet si distributori kryesor i rajonit me degë edhe në vendet më të rëndësishme të Bashkimit Evropian, duke përfaqësuar një nga shembujt më pozitiv të ekonomisë shqiptare.